Për momentin erozioni është rreziku i vetëm që i kanoset të komunës së Dajçit në qarkun e Shkodrës. Një fakt i tillë pohohet nga kryetari i kësaj komune Arben Gjuraj, i cili u shpreh se sa i takon argjinaturave gjatë dy viteve të fundit janë kryer ndërhyrje të shumta për sistemimin e tyre me qëllim minimizimin e rrezikut të përmbytjeve. Sigurisht ndërtimi i argjinaturës Dajçit prej 14 km, po ashtu edhe mbrojtjes për gjatë gjithë argjinaturës, mbrojtjes torsore që është bënë në zonat më të nxehta ku ka probleme, ku erozioni është shumë aktiv, erozioni cili edhe sot është aktiv në disa qendra. Përveç argjinatura, është janë ndërhyrjet që bën sistemin e kanalizimit, cilat janë edhe ato një element shumë i rëndësishëm, por në rast se infrastruktura mbrojtëse, po dhe kanalizimet, janë në funksion të plot, dëmet apo pasojat që lanë përmbytjet janë sigurisht sa më mirë t'jenë përgatitur këtë struktura, aq më mirë shmangen dëmet. Gjuraj nënvizoi se janë kryer investime nga Banka Botërore, Komuna Dajç, Bordi Kullimit, por që janë ndihmuar edhe nga komuniteti i kësaj komune. Ai ka bërë sërish thirrje fermerëve të Dajçit për të sinjalizuar çdo rast dëmtimi që mund të ketë në argjinatura apo erozion të tokës, duke qenë se ky mbetet rreziku më evident i momentit.